Gastriti ose inflamacioni mukozës së stomakut është sëmundja me përhapjen më të gjerë në popullat. Sipas mjekëve gastroepatolog, shkaktari më i shpesht për këtë vuajtje të stomakut është infektimi nga Helicobacter pylori, të cilin mendohet se e ka në trup rreth 80% e popullatës, por shumica nuk kanë dieni, pasi nuk kanë as shenja as probleme. Ky bakter është i aftë të shkaktojë një sër problemesh në traktin tretës, përfshir ulçerën, deri dhe kancer në stomak. Ne hasim vështërsi në trajtimin korrekt të gastritit, pasi këto pacient duhet të jenë gjatë gjithë jetës në kontrol të vazhdueshëm. Shumë rëndësishme është testimi her pas here i Helicobacter pylorit, pasi ka një rëndësi në zhvillimin e gastritit të ulçës dhe në tumoret të stomakut. Dhe është një bakter që ka një incidencë shumë të lartë, rreth 80% e popullatës e kanë. Helicobacter pylori transmetohet përmes rrugëve fekale orale dhe përmes kontaktit gojë më gojë, por ajo që mjekët theksojnë është se trajtimi i tij është bërë shumë i vështirë për shkak të rezistencës. Ekziston mundësia e reinfektimit dhe tek ato persona që bëjnë një kurën për Helicobacter pylorin, duhet patjetër që her pas here të rikontrollohen sigurisht nëpërmjet mjekut gastroepatolog, sepse dhe dhënia e kësaj dhe bërja e analizës së Helicobacter pylori ka disa kushte specifike, sepse në disa raste mund të dalë fals negativ. Mjekët apelojnë për testime të her pas hershme për këtë lloj bakteri të rrezikshëm, që bëhet përmes feqes, gjakut ose përmes frymarrjes me ur, një inovacion dhe standard i artë drejt zbulimit më të saktë të infeksionit.